Nëse hapet sot situata, ti e ke një këngë me cilën do doje të tregoje këtë dëshirën për të rikthyer në jetën normale? Unë këngë, me thënë të drejtën, këngët i kam përgatitur dhe sigurisht njëra është këngë që i përket gjithë shqiptarëve. Më sakt, ajo ishte e planit bëj para se të fillonte korona, por nuk u realizua dot në atë kohë, sepse ndodhi me një herë izolimi. Dhe është një këngë tjetër që është këngë dasmash, sigurisht. Sigurisht. Ka një këngë surprizë, se nuk mund të tregojnë të gjitha projektet. Por që janë lënë aty pezu, duke pritur se të do filloj, nuk diskuto që do filloj të angazhimi këtyre projekteve, sepse vjen momenti që do hapet dhe t'jen gati dhe ne t'jemi të qetë. Mos pëndoj më për këta. E kuptoj. Bashkëpunim me sërish me vllajën do kemi apo po e mendon një pauzë? Jo, me vllajën. Jeni tani për tani jam me vllajën që gjithë kohë. Jeni bërë duet domethënë. Kurishtoj që po, jemi bashkë. Qartë. Ndërkohë, vlla yt është vlla tipik patriarkal, vazhdimësi e babait? Jo, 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 absolutisht. Tip liberal. Por kundra të me thajnë, kam marrëdhënie shumë, do thoja, fillimisht i shok, e kuptoj. Pastaj vllai i motër. Pastaj koleg, pastaj vllai i motër. Po. Në fakt janë të rralla historitë e dysheve familjare, për ashtu shumë grupe rocku në fakt që kanë familjarë brenda kompozimit të bandës. Është e vështirë, e lehtë për ty apo të bën të ndjehesh e sigurt? Kundra, më shumë thjesht dhe më bën të ndihem më e sigurt të drejtën, sepse ku ka më mirë se të kesh vllajin që është për krahtej edhe të ndihmon. Të ndihmon qoftë për lodhje, për sa i përket lodhjes, qoftë për menaxhimin e tjera gjëra që më përpara më duhej kur ishte Jurgeni në Shqipëri, më duhet të merresh vetë. E kuptoj. Ndërkohë, kur është edhe vllai, tani duhet të pyes pak për jetën tënde personale, me thënë drejtën Mariola, se nuk e di pse. Ndërkohë që dukesh kaq e hapur dhe sportive, vjen punët e tua private të trupit tënd personal nuk reagon fare. Pse kështu? Apo pikërisht është vllai, kështu është një nga dizavantazhet kur është vllai. Jo, janë personale, kështu që gjërat personale janë personale. Mirë, qartë. Je martuar apo do martohesh, pak nëse as kaq nuk kishte, nuk gjenin dot gazetarët, vërdall. Kujdes. Edhe mund. Bën ëndra janë, bën vaki dhe dalin apo si është puna? Tashi ëndra janë, ëndra s'kam video. Bën vaki dhe dalin, kaq.